Për të folur më shumë për situatën në Serbi, unë kam në lidhje të drejt për drejt në këto momente për një intervistë të zotin Dejan Atanaçkoviç, shkrimtar, publicist serb. Zoti Atanaçkoviç, përshëndetje, faleminderit që jeni në Euronews Albania në këtë intervistë. Thank you. Faleminderit juve. Serbia është tronditur nga dy ngjarje të rënda që kanë ndodhur gjatë javës së kaluar, fatkeqësisht brenda një harku kohor të 48 orëve. Si është situata tani, cilat janë masat emergjente që mori qeveria Aleksandr Vuçić? Well, I would like to say, that after the initial shock and really deep and doja të thosha se pas tronditjes në fillim, tani ka një zemrim dhe inat kundrejt qeverisë, which I hope will grow into a clear political will I cili shpresoj se do të vazhdoj dhe do të kthehet në një lloj vullneti politik për popullin serb. The blame on the Western culture, but we all know that the Serbian society today is literally modeled by crime. Shpesher fajsojmë kulturën perëndimore sa I takon lirisë së armëve, por e vërteta është se sot Serbia ka një val kriminaliteti, edhe pse raste si këto janë të ralla. Vrasjet e ndodhura së fundmi janë të lidhura me qeverinë, me sistemin mediatik, me krimin e organizuar, dhe protesta që ju sapo treguat në televizionin tuaj, ne kishim mbi 10.000 njerëz në rrugë që identifikonin si burim të kësaj situate një njeri të vetëm që është Aleksandar Vuçić. Mungesa e përgjegjshmërisë nga institucionet vjen si pasojë e qeverisjes së Aleksandar Vuçić. Dhe sa I takon masave, ato konsiderohen nga opinioni publik si jo efikase dhe retorike. But then there are those who also believe that this will lead to a major increase of illegal Bledhja e armëve është diçka që kërkohet nga popullsia, por besohet se ajo kjo nismë e qeverisë do të çojë në një qarkullim më të fshehtë, më të armbajtjes. Personally, in my opinion, I don't see really as the great help in Personalisht nuk I shoh këto mase si një ndihmë të madhe për të qetësuar tensionin e krijuar. There are legal measures that are proposed by Vuçić, such as the masat e propozuara nga Vuçić janë biendesh me kushtetutën tonë dhe konventat ndërkombëtare tek të cilat Serbia aderon. Por ç'është më e rëndësishmja, ne nuk shohim një reformë për të reformuar sistemin arsimor. Nuk shohim një masë për të reduktuar gjuhën e dhunës, që janë pjesë e këtij sistemi në drejtimin e Aleksandr Vuçić dhe mediave të tij. Po, mirë, zoti Atanaçković, mendoni se këto dy ngjarje, por edhe protestat do t'i kushtojnë postin presidentit serb Aleksandr Vuçić që ai t'i jap dorëheqjen? Well, forced to give the resignation.
you know, I believe that Vuçić is definitely losing, rather increasingly, his sense of orientation. Besoj se në përshtypjen time, besoj se presidenti Vučić po humbet orientimin se sa po e fiton atë. He was breaking the law the moment he opened his mouth. Ai shkeli rregullat, shkeli ligjin në momentin që hapi gojën pas këtyre dy ngjarjeve. All information he was not supposed to possess, not to mention to Përmendi informacione që ai nuk duhet i zotronte dhe jo më t'ia prezantonte publikut. Nuk besoj se Vučić do të tërhiqet. Besoj se ai do të qëndrojë në pushtet sepse përballet me akuza serioze për lidhje me krimin. He is actually now trying to sort of reshuffle the cards to put together some. Aktualisht ai po përpiqet të bëjë disa ndryshime për të siguruar më shumë unitet kombëtar dhe të pengojë opozitën që të marrë më shumë mbështetje. Revista javore e gazetës New York Times ka botuar një artikull të gjatë ku zbulon lidhje të pretenduara të presidentit serb Vučić me botën e krimit në Serbi. Çfarë reagime shkaktoi në Serbi ky artikull? Zoti Atanaçković, pati komente, pati jehon, apo u mbyllën, u zbehën? Well, you know, those are all things that we know, and I believe. Ato janë gjëra të vjetra të cilat ne i dimë. It is just an additional proof, as I was saying before. Kjo është përfshirë këto që ndodhen, eventet që ndodhen, janë vetëm prova të mëtejshme që tregojnë përfshirjen e tij me krimin dhe në korrupsion. All that leads directly to Aleksandar Vučić and to his personal power. Gjithçka lidhet direkt me Aleksandar Vučić dhe pushtetin e tij personal. Some of which in very direct ways coincide with his political interest. There are ai qeveris sipas interesave të tij politike. Dhe ekzistojnë lidhje mes familjes së Vučić dhe krimit të organizuar. Vučić është parë disa herë në shoqërinë e eksponentëve të krimit të organizuar. New York Times vetëm sa ka bashkuar informacionet që publiku në Serbi ose të paktën një pjesë e publikut e zotron dhe është në dijeni të tij. Por me gjithë këto akuza që ju thatë janë të vjetra dhe janë të njohura në Serbi, sidoqoftë europianët krahas zyrtarëve amerikan kanë një tjetër qasje ndaj Aleksandr Vučić. E mbështesin atë. Pra, Europa ka një ndryshim në mënyrën se si e sheh Aleksandr Vučić, po të krahasohet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përse ndodh kjo? Well, I wouldn't necessarily call it a support. I believe that the European Union remains faithful to the intention that Serbia should become part of the i mbetet qëndrimit të saj se Serbia duhet të bashkohet me Bashkimin Evropian, jo për shkak të një dashurisë që ka BE ndaj Serbisë, por për shkak të interesave strategjike. This encouraged Russian influence in Serbia. We of course know that the Serbian government Qeveria serbe ka rritur influencën ruse në Serbi, e cila po përpiqet ta rrisë atë në të gjithë Ballkanin. Gjithashtu Serbia është e lodhur nga kritikat e Bashkimit Evropian, kritika që shkojnë, që bien ndesh me interesat e vendit tonë, constantly offers the Serbian land for the use of dirty technology and
for cheap por labor që force. mund të përdorim për të prodhuar teknologjinë, për të However, prodhuar mjete European teknologjike Union në Serbi. continues to be the major economic supporter of Serbia, and I hope that BE vazhdon të jetë mbështetësi kryesor ekonomik i Serbisë in the people of Serbia and the pro-European political activists and dhe organizations. këtë e shohin edhe shumë aktivistë dhe organizata pro-evropiane, for the politics of peace and the regional stability. të cilat konstatojnë se afrimi i BE-s është më tepër për të siguruar paqe dhe stabilitet në Ballkan. E qartë. Mirë, zoti Atanaçkoviç, ju falenderoj shumë që ishit në Euronews Albania në këtë intervistë. Ishte kënaqësi për ne. Faleminderit. Thank you. Faleminderit juve.